Parashikimi i motit për 15 ditë që në 2 të qershorit. Ndonë se fillimi i muajt qershor ishte mjafti freskët dhe me reshje shiu, duket se shumë shpejt temperaturat ndryshuan duke pësuar rritje të ndjeshme. Sipas meteorologëve, ky muaj pritet të jetë mjaft i nxehtë dhe sipas zonave përkatëse, temperaturat mesatare mujore do të jenë 3 deri në 4 gradë Celsius mbi vlerat tipike të një qershori normal. Zonat që do ta ndjejnë më shumë nxehtësinë janë ato lindore, si Dibra, Mati, Librazhdi, Pogradeci dhe Korça, ku përgjithsisht vera ka qenë e freskët. E njëjta situatë do të jetë edhe gjatë muajit korrik, sipas parashikimeve, ndërsa në muajin ngushtë do të kemi temperatura më afër vlerave normale mujore.